Çfarë bën, more? Hiqi more ato duar, hiqi ato thoj nga goja, mo janë gjithë papastë të tjerë. Çfarë ke? Çfarë vetë se kam qef ti aj? Po mos i ham më imam. Po pse mos ti aj? Të vetë thori në stomak të fryet barku të bëhet kacek. Çfarë do të çoj në spital? Pse fryet barku me bëmë jo nga këto? Papastë të tjerë more të futen stomak edhe fryet barku. Mizeri, mos i ham. Po hiqi more dorën, po të them. Hiqi more dorën, po të them. Po sri dorën, mam, nuk rrin tani. Marr të dreqet të mam. Çfarë ato? Çfarë ato, mama? Bire dorën këtu, shpejt. Shpejt. I? Po që e këta, mama? Pa puna me ty. Po që janë, që janë, them? Doreza mo qarë janë, sy që të pëlcasin, që janë. A, janë, ma këshu masa mbrojtëse. Lostësh. Masa mbrojtëse, a? A, qa qefi. Si agëm dot me këto? Shumë. Erdhe. Erdhe. Ti të shpyj barku se e ke hongër pa masë mbrojtëse. U qyqe, qyqe, të shpylaftë në mërë. Po qke e pra vetë në te? Qa kam gërëmë, qa e ke thënë? Jo, më i më thërë, jo. Ha, thojnë të këjimi, i vura do reza edhe i thash duhet përdorësh masa mbrojtëse, pra nda. Po, teze, kam gërëmë, kam gërëmë. Si të bërë, qa këtë le.